ju dhëmbë kjo punë. Dhe ky është një tregues, po unë nuk ja lejoj vetës që sot të drejtoj gishtin të ju dhe të them që ju jeni përgjegjësi kryesorë dhe ju keni marrë kaq nga çezi, sepse po pres hetimin, për cilin, me thënë drejtën, nuk kam fare besim që do të sjell, do të nxjerrë në gjën dritë. Por unë jam nga ata që sot mund deklaroj që nëse hetim do të ketë dhe ky hetim do të rezultoj që edhe pala jon, kur ishte në qeveri, është implikuar, e them që sot që do të dënoj i pari, se cilin prej nesh që mund të jetë implikuar në këta aferë. Po këtu do të bëni dhe ju dhe bëni që tani, se keni bërë asë një ditë, sepse e gjithë avokatia juaj është një alibi. Ju, zoti kryeministër, keni një problem të madhë dhe nuk e keni me fjale, nuk e keni me ato që thoni, po e keni me ato që bëni dhe nuk e keni bërë pak. Dhe kur unë përmënda Çezin, Shkarazi, kisha parasysh që aferat tila, më të vogla dhe të ngjashme me Çezin, keni përgjegjësi ju dhe qeveria që drejtoni gjatë tyre 2 vjetëve. E keni ju dhe përgjegjësia që ju drejtoni. Pastaj, nuk mund të shpëtoni dot, nuk mund të ikni dot kësaj përgjegjësie duke ju drejtuar gjithmonë të kaluarës, sepse politika ka ligjet e veta, nuk ka kur as fitore të përjetëshme dhe as humbje të përjetëshme. Dhe me që ju e keni problemin kryesor me opozitën, po ja u them, që kur mos mendoni që na mundet një herë dhe do na mundi gjithmonë. Sa herë që ju të ktheheni të 2013-a, aq herë ne do të bëhemi më të fortë për të mundur në rastin e parë që do të ndeshëm. Ju faleminderit. Falë këtë drejtë, është ora që duhet e kështë ngrënë që të shështë të hashë pëse. Ri urë tani. Tani, ndjes në respekt. Se kishe një kontradikt. Filim, thatë, nuk e përmënda Çezin, pasaj thatë e përmënda Shkarazi. Në fakt, ju e përmëndët, as pak Shkarazi,